Kryeministri Berisha dhe zëvendës Kryeministri-Meta i kanë kërkuar përsëri opozitës të kthehet në kuvend. Në seancën e fundit parlamentare për vitin 2009, krerët e mazhorancës deklaruan se Partia Socialiste po mbahet peng nga Edi Rama për interesat e tij personale. Kryeministri Berisha lajmëroi sot ngritjen e një këshillit posaçëm me ekspertët më të mirë të strukturave të zbatimit të ligjit për të luftuar mafjen dhe për të shkatruar burimet ekonomike të saj. Prefektura e Tiranës ka kallëzuar penalisht Edi Ramën për abuzime me lejet e ndërtimit në Bashkinë e Tiranës. Padia vjen pas akuzave të forta që ka lëshuar mazhoranca këto ditë ndaj Ramës për këtë çështje. Qeveria ka miratuar kalimin e pronësisë së disa parcelave ndërtimore në favor të poseduesve të 5433 objekteve informale. Në mbledhjen e radhës u vendos heqja e TVSH-s për arsimin privat dhe shpallja 8 Dhjetorit festë kombëtare. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë deklaroi sot se gjatë muajit nëntor ekonomia shqiptare shënoi stabilitet dhe se u rivendos besimi i konsumatorëve në drejtim të kthimit të depozitave, ndërsa inflacioni u mbajt brenda kufive. Me kthimin e emigrantëve për festat e fundvitit është rritur edhe numri i aplikimeve për pasaporta biometrike. Për të krijuar atyre lehtësirat e duhura, Ministria e Brendshme ka ndryshuar oraret e aplikimit. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje, takohemi bashkë në edicionin e mbrëmjes së lajmeve këtu në televizionin Klan. Menjëherë do të zhvendosemi dhe do të flasim për parlamentin i cili në këto momente po zhvillon punimet, pra është seanca plenare e fundit për vitin 2009. Kryeministri dhe zëvendës kryeministri kanë bërë thirrje përsëri opozitës të zërë vendet e saj në kuvendin e Shqipërisë dhe të jap kontributin e vet për proceset integruese të vendit. Përfaqësuesit më të lartë të mazhorancës gjithashtu kanë thënë se Partia Socialiste po mbahet peng për interesa personale të Edi Ramës. Ky parlament nga data 1 shtator funksionon pa opozitën në parlament. Unë, duke formuluar urimet më të mira për vitin e ri për opozitën shqiptare, i bëj thirrje Zotit Ramën të lërë me njërë barsoletat. Sekretari i Bashkisë s'ka lidhje me lejet e ndërtimit, apo se nuk është ai që ka përcaktuar shkrimin e trojave. Të mos pengoj partinë e tij për të kthyer në parlament. Të deklarosh se unë njoh rezultatet e zgjedhjeve, por nuk vin në parlament, është absolutisht koncepti më rudimentar për shtetin ligjor dhe institucionet e tij, për parlamentin si tempulli qendror i sovranitetit të një kombi, të një vendi. Të bllokosh hyrjen e opozitës në parlament duke kërkuar që ky tempull të shqyrtojë një vendim gjykate është absolutisht gjëja më e pamundur. Procedurat juridike do t'i kishim hapur kutit jo një herë, po 100 herë dhe 1000 herë për opozitën. Në respekt dhe në vlerësim të saj. Por procedurat juridike, ligjet, nuk lejojnë këtij tempulli që ka të gjithë sovranitetin e vendit të marrë pushtetin gjyqësor. Unë uroj dhe shpresoj edhe një herë që viti i ardhshëm opozitën ta gjejë në parlament. Dhe jam këtu për të zotuar se do plotësojmë çdo kërkesë të saj legjitime, që nuk bien ndesh me pushtetutën, me ligjet që ka votuar ky parlament. Do të aftoja kryetarin e Partisë Socialiste të heqë dorë nga standardet e dyfishta, sepse nuk janë serioze për një kryetar opozite. Dëgjojmë që hodhi këtë vendim
ankimoi në gjykatën kushtetuese. Ka hedhur një vendim tjetër dhe kështu me radhë bën shumë mirë, sepse të gjithë palët që nuk janë dakord duhet t'i drejtohen gjykatës kushtetuese. Por unë nuk e kuptoj se kur e respekton kaq shumë gjykatën kushtetuese dhe kushtetutën, përse e mban jashtë parlamentit forcën politike që drejton pikërisht vetëm në bazë të një kërkese antikushtetuese, që është kërkesa për gjoja hapjen e kutive, e cila është në kundërshtim me kushtetutën, është në kundërshtim dhe me interpretimet e gjykatës kushtetuese të kaluarën, ku është bërë qartë që komisionet hetimore parlamentare nuk mundet të hetojnë dhe të vendosin mbi vendimet e gjykatave. Prandaj do të ftoja që të heqë dorë nga standardet e dyfishta, ashtu sikur se bën me decentralizimin, sepse ka të drejtë që kërkoni decentralizim më të madh për bashkinë e tij, por njëkohësisht do të japi shembull konkret duke bërë një decentralizim më të madh për njësitë bashkiake të Tiranës, që kanë rreth 500 punonjës që paguhen në taksat e qytetarëve të kryeqytetit. Kryeministri i vendit Edi Berisha ka njoftuar sot ngritjen e një këshilli në të cilin do të bëjnë pjesë ekspertët më të mirë të zbatimit të ligjit në luftën kundër mafjas si dhe në shkatrimin e burimeve ekonomike të tyre. Në funksion të kësaj betejë, shefi i qeverisë ka bërë me dije dhe amendimin e ligjit për shërbimet informative si dhe atë për pastrimin e parave. Qeveria ka vendosur të shkrijë Komitetin Ndërministror për krimin e organizuar dhe korrupsionin. Me hyrje në fuqi të ligjit të ri antimafia, sipas kreut të ekzekutivit, ka lindur nevoja për ngritjen e këshillit të posaçëm që do të luajë këtë rol, dhe në përbërje të cilit do të ketë ekspertët më të mirë të strukturave të zbatimit të ligjit. Kam vendosur të krijoj një këshill të përbërë nga ekspertët më të mirë, i cili do të këshillojë qeverinë mbi zbatimin me korrektesë, vendosmëri të ligjit të ri antimafia. Duhet të ngrihet një grup pune për hartimin dhe miratimin e ligjit. Instrumenti më gjithëpërfshirës dhe më i detajuar për të mbajtur shënim progresin e shënuar në këto fusha është padyshim strategjia, plani veprimit, grupi këshillimor që sot kam mbledhjen e fundit, por që shpresoj që do të zëvendësohet në një format jo thjesht ndërministerial, por ndërinstitucional, në mënyrë që të gjithë institucionet, qoftë ato në varësi të ekzekutivit, por dhe institucionet të tjera, të kenë një forum të ballafaqimit, të koordinimit, të bashkëpunimit për realizimin e objektivave. Kryeministri ka dhënë udhëzim për marrjen e masave të rrepta për zbatimin e ligjit antimafia, i cili në fokusin e tij kryesor do të ketë krimin ekonomik. Në këtë funksion, Berisha ka lajmëruar amendimin e ligjit për shërbimet informative dhe atë për pastrimin e parave, ndërsa ka propozuar që moratoriumi i skafeve të vendoset pa afat. Në qoftë se ne kemi patur suksese të padiskutueshme në luftën kundër bandave, ne po këto suksese tani duhet t'i shënojmë në luftën kundër krimit ekonomik, ku qëndron dhe fuqia kryesore e mafjes. Është e domosdoshme që regjimi në burgje i koskave mafioze të ndryshojë. Do të ketë regjim të rrept, se në qoftë se i lam ne ata të komandojnë nga burgjet klanet e tyre, ne u kemi siguruar pushime atyre, vakanca. Zgjatja e moratoriumit, i cili është absolutisht i dobishëm, sepse skafet janë industria mafjes. Madje ky moratorium mendoj që është e panevojshme të zgjatet çdo 3 vjet, po mund të vendoset për një kohë të pacaktuar. Turizmi është i lejuar. Skafet nuk kemi pse t'i lejojmë. Për kreun e mazhorancës, masat e marra duhen parë në 2 rafshe. Së pari, ato ndërmerren për të bërë të mundur integrimin e vendit në BE dhe lëvizjen e lirë, dhe e dyta por jo për nga rëndësia, sigurimin e jetës së qytetarëve nga krimet mafioze. Edi Rama është kallëzuar sot penalisht nga prefektura e Tiranës për abuzime dhe klientelizëm me dhënien e lejeve të ndërtimit në bashkinë e kryeqytetit. Kallëzimi është bërë rreth orës 14 nga përfaqësues të prefekturës. Prefektura e Tiranës ka paditur në prokurori kryetarin e bashkisë së kryeqytetit, lidhur me lejet e ndërtimit që sipas saj janë dhënë në mungesë të formularit dhe lejes nga policia për mbrojtjen kundër zjarrit. Sipas dhënëses së prefekturës së qarku Tiranë, këto leje të dhëna nga kryebashkiaku Rama janë marrë në kundërshtim me ligjin për urbanistikën.
Ashtu siç u bë me dije edhe në konferencën për shtyp të dhënë në datë 19 dhjetor nga institucioni prefekt të qarkut Tiranë, lidhur me lejet e ndërtimit të dhëna nga Bashkia e Tiranës, në mungesë të formularit dhe lejes policisë të mbrojtjes kundër zjarrit Tiranë, leje këto të dhëna në kundërshtim me ligjin për urbanistikën, sot bëm dorëzimin në kallëzimit penal të kryetarit të Bashkisë zotit Edi Rama, zyrës urbanistikës dhe kryetarës Tiranë në kohën kur janë dhënë këto leje ndërtimi. Padia e ndërmarrë nga organi i prefekturës së qarkut Tiranë vjen pas akuzave që mazhoranca ka bërë në lidhje me atë që ajo i ka cilësuar afera korruptive të kryebashkiakut Rama me lejet e ndërtimit në kryeqytet dhe shitjen e trojeve publike në kundërshtim me ligjin. Ky qëndrim i demokratëve u përforcua më tej gjatë paradites, kur deputeti Gent Strazimiri tha se mazhoranca do t'i drejtohet organeve të drejtësisë lidhur me atë që sipas tij kryebashkiaku Rama ka bërë me shitjen e tokës në qendër të Tiranës tek Tajvani. Hotel Dajti, i vlerësuar me 1.500 euro metrin katror, dhe vetëm 30 metra më tej, asa që është dhe gjerësia e bulevardit Dëshmor të Kombit, është vlerësuar me 97 euro, trualli të cilin ka përfituar besër e Tajvanit i mirë njohur për miqësinë e tij me zotin Rama. E besoj që është një çështje për të cilën kryetari i Bashkisë Tiranës dhe të gjithë ata që kanë bërë këto vlerësime për të njëjtin truall me këto diferenca, do duhet t'i japim një shpjegim. Natyrisht që do të vazhdojmë dhe do ta ngrem këtë çështje derisa të marrim një përgjigje, ashtu sikurse do të drejtohemi edhe organeve të drejtësisë që t'i shkojnë deri në fund kësaj çështje. Ndërkohë, kryetari i Bashkisë Tiranës Edi Rama ka bërë me dije se institucioni që ai drejton ka depozituar një padi ndaj përfaqësuesve të mazhorancës, të cilët sipas Edi Ramës kanë shpifur ndaj Bashkisë Tiranës. U bën ditë që Sali Berisha dhe papagajt e tij përsërisin pa pushim refrenin e një shpifje të poshtër në adresën e Bashkisë Tiranës dhe timen, lidhur me legalizimin e një pjese të sipërfaqes ngjitur me godinën private të Parkut Rinia. 10 padi penale e civile janë regjistruar tani më vetëm për këtë çështje në prokurori e gjykatë, ku Pinoku i Madh me tërë të vegjëlit e tij janë të kallëzuar nga Bashkia e Tiranës një për shpifje për shkak të detyrës. Kështu që nuk mbetet tjetër veç se t'i rikërkoj publikisht prokurores përgjithshme që hetimi për këtë shpifje e për të gjitha shpifjet e kallëzuara edhe publikisht të mos zvarritet. Ndërkohë, qeveria ka miratuar sot kalimin e pronësisë disa parcelave ndërtimore në favor të poseduesve të 5433 objekteve informale. Po kështu në mbledhjen e radhës ekzekutivi vendosi të heqë taksën e TVSH-s për arsimin dhe të shpall fest kombëtare ditën e 8 dhjetorit. Qeveria ka miratuar kalimin e pronësisë të disa parcelave ndërtimore në favor të poseduesve të objekteve informale. Bëhet fjalë pikërisht për trojet e zëna të regjistruara si pronë shtetërore, pranë zyrave të regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Janë 5433 parcela objektesh informale, të cilat janë të vendosura në qarqe Tiranë, Durrës, Shkodër, Lezhë, Berat, Fier, Dibër, Elbasan, Gjirokastër dhe Vlorë, për të cilat kërkohet kalimi i pronësisë së truallit me sipërfaqe të përgjithshme prej 1.838.208 metër katror. Ndërkohë janë kryer dhe nga Aluizni në përputhje me kriteret ligjore, procedurat e përditësimit në terren dhe kualifikimit për legalizim. Një tjetër kontingjent pasurish që trajtohen në këtë vendim janë dhe shtresat anësore informale në ndërtimet me leje. Po kështu në këtë mbledhje qeveria ka vendosur të heqë TVSH-n për arsimin privat, një nga premtimet kryesore të Berishës gjatë fushatës zgjedhore. Nuk do të zbardhet ky ligj pa u hequr TVSH-ja për arsimin në përputhje me premtimin, zotimin solemn elektoral, të bëjmë dhe atyre një dhuratë. Është kohë dhurate për ata, kjo do bëhet se ka një drejtësi sociale, kjo më shumë se drejtësi. Po. Zoti Bode, unë me sa di unë nuk vjen nga sindikatat ti jam zapo, jo që të më... Kjo nuk është për drejtësi sociale. Kryeministri ka lajmëruar në mbledhjen e qeverisë dhe për mbajtjen e një tjetër premtimi, ato për shpalljen e 8 dhjetorit si ditë feste kombëtare. Kjo ditë shënon ditën e njërit prej akteve më madhore të kurajos, të guximit,
të trive shqiptar shënuan fillimin e një epoke të re për Shqipërinë dhe shqiptarët, se festimi që i bën qytetarët shqiptar 8 dhjetorit ishte një kushtrim, ishte një apel për qeverinë. Këshilli i Ministrave ka vendosur në mbledhjen e radhës dhe përkalimin në pronësi pa shpërblim për shkrimtarin e madh Ismail Kadare të një sipërfaqe jetoke ku ai ka një banesë verore. Jam i bindur se çdo shqiptar e mbështet këtë vendim, por duhet të theksoj këtu se Ismail Kadare i ka falur qytetit të Gjirokastrës dhe mbar Shqipërisë shtëpinë e tij ku ka lindur, ku është rritur në Gjirokastër dhe që është bërë absolutisht pika kryesore e referencës së këtij qyteti të lashtë. Qeveria ka kaluar në këtë mbledhje dhe aktin normativ që bën të mundur disbursimin e 50 milion dollarëve të shpenzimeve kapitale që do të shkojnë për shpërblimet e fundvitit. Shoqata e bashkive ka cilësuar themelimin nga vendorët socialistë të shoqatës së tyre për autonomi vendore si cënim të procesit të decentralizimit. Shoqata e bashkive ka reaguar pas vendimit të një dite më parë të drejtuesve lokal socialist për themelimin e shoqatës për autonomi vendore. Sipas kryetarit të shoqatës së bashkive, Refik Rugia, vendimi i dieshëm është cënim ndaj procesit të decentralizimit. Duke konsideruar veprimin e dieshëm politik një gabim të madh dhe një rrezik me një kosto tepër të lartë në zhvillimin e decentralizimit, me ndjeshmëri dhe preizim të lartë, inkurajojmë mbështetjen e shoqatës bashkisë së Shqipërisë si një organizatë pavarur që shpreh dhe mbron interesat e përbashkët të bashkive. Ne të vazhdojmë së bashku për të realizuar premtimet tona ndaj zgjedhjeve që na votuan në shkurt të vitit 2007, duke mos u ndikuar nga rezultati i zgjedhjeve të përgjithshme të qershorit të vitit 2009. Rugia ka kërkuar dhe mbështetjen e ndërkombëtarëve duke deklaruar se gjatë 6 viteve që kryetari i Bashkisë së Tiranës Edi Rama ka qenë në krye të kësaj shoqate, ai vetëm e ka dobësuar atë. Ne ftojmë institucione ndërkombëtare dhe jemi të sigurt se këto institucione nuk do të mbështesin politikën të shtaket e Edi Ramës, personi që për 6 vjet në krye të shoqatës nuk na përfaqësoi në asnjë rast, por tani kërkon ta instrumentalizojë dhe ta personalizojë atë. Ndaj dhe ne jemi të bindur se institucionet ndërkombëtare do të vazhdojnë bashkëpunimin me shoqatën e bashkive të Shqipërisë si një partner korrekt e tyre në mënyrë që ndihma huaj të jetë më transparente, më efikase dhe të shpërndahet në gjithë njësitë e qeverisë vendore. Në deklaratën e saj, shoqata e bashkive ka garantuar se do të denoncojë çdo qëndrim që bie ndesh me interesat e pushtetit vendor. Të shoqatës bashkisë. Kryetari i grupit të këshilltarëve demokrat në Këshillin Bashkiak të Tiranës, Ferdinand Poni, është përgjigjur sot akuzave të Edi Ramës. Rama është edhe shurdh dhe i pakontrolluar. Në verbërinë e tij, ai nuk arrin të kuptojë dhe nuk do të kuptojë se sigurimi dhe qartësimi një dite më parë i Kryeministrit Berisha ishte një erazi demonstrim dhe konfirmim se qeveria në përgjithësi dhe Ministria e Brendshme kanë qenë dhe janë kurdoherë promortorët dhe suportuesit, mbështetësit, inspiruesit dhe ndriçuesit e decentralizimit, edhe të vëmendjes maksimale ndaj interesave të qytetarëve, të komuniteteve dhe të zgjedhurve të tyre vendor. Nata juaj morale e psikologjike nuk mund ta ndalojë të duket qartë se ne kemi trefishuar në më pak se 4 vjet grantin. Qeveria Berisha ka trefishuar sasinë e parave që i jepen të zgjedhurve vendor, me një formulë të ndershme dhe të qartë. Se ne kemi 15 fishuar investimet kudo në Shqipëri. Zoti Rama, mjafton të shohësh sjelljen tënde alucinante dhe mund të kuptosh, të gjithë mund të kuptojnë, qytetarët dhe institucionet, vendorët dhe ndërkombëtarët, se si mund të kesh paturpsinë të thuash se nuk është bërë asgjë për biznesin e vogël. Kur? Edhe pse ju nuk keni dashur. Qeveria Berisha e ka përgjysmuar që në 2006 taksën e biznesit vogël.
Është cilësuar një takim historike i midis kryeministrit të vendit tonë Sali Berisha dhe kryetarit të Partisë Liberale Serbe Slobodan Petrović. Kreu i qeverisë shqiptare ka premtuar ndihmë për komunat serbe të Kosovës, ndërsa ka marrë vlerësimin e përfaqësuesve serb për frymën e bashkëpunimit dhe partneritetit që ka treguar. Qeveria shqiptare do të kontribuojë me një fond prej 400.000 eurosh për komunën e Graçanicës në Kosovë, e banuar kryesisht nga serbët. Këtë deklarat kryeministri Sali Berisha e bëri në një konferencë përshtyp së bashku me kryetarin e Partisë Liberale Serbe në Kosovë, Slobodan Petrović. Sipas kryeministrit, kjo vizitë është historike pasi kjo forcë politike ka dhënë një kontribut të rëndësishëm për paqen dhe stabilitetin në Kosovë dhe rajon. Shpreha dëshirën e qeverisë shqiptare për të kontribuar me një fond modest prej 400.000 euro për komunën e Graçanicës. Ram dakord që kryetari dhe Këshilli i Komunës bashkërisht të përzgjedhin projektet më me interes për komunitetin që ai drejton dhe qeverisë dhe të dërgoj pas vitit të ri ekspertët e qeverisë që të zbashku të përcaktojnë të gjithë praktikën e livrimit të këtij kontributi modest. Këta zotëri me vendosmëri punojnë për një kapitull të ri në marrëdhëniet midis kombit shqiptar dhe kombit serb. Zhvillimi i zgjedhjeve të fundit lokale të parat pas pavarësisë dhe pjesëmarrja e Partisë Liberale Serbe, fitoria e saj në 4 komuna, është dëshmi e një vullneti thellësisht pozitiv të kësaj partie dhe udhëheqjes saj për një kontribut thelbësor në paqen dhe stabilitetin dhe perspektivën europiane të Kosovës. Në fjalën e tij, Petrović ka vlerësuar vizitën e kryeministrit Sali Berisha dhe të zëvendës kryeministrit Edi Rameta në Kosovë për besimin që ato kanë përçuar tek serbët. Sipas kryetarit të Partisë Liberale Serbe të Kosovës, Shqipëria është një shembull për t'u ndjekur edhe nga vendet e tjera të rajonit. Ne e vlerësojmë vizitën e fundit në Kosovë të kryeministrit Berisha, si dhe vizitën e zëvendës kryeministrit dhe ministrit të punëve të jashtme Edi Rameta, të cilët në rastin e kësaj vizite kanë krijuar dhe një lloj besimi brenda komunitetit serb. Posaçërisht edhe në atë kohë ka ardhur dhe ideja e kryeministrit Berisha dhe zëvendës kryeministrit Meta që qeveria e Republikës së Shqipërisë të jetë një nga vendet që do të ndihmojë komunat e reja të krijuara në Kosovë. Unë jam i sigurt se në këtë drejtim ne dërgojmë një mesazh të qartë, i cili do të jetë në interes të qytetarëve të Kosovës, qytetarëve të Shqipërisë dhe në rajon. Dëshiroj të besoj se shtetet në rajon do të marrin shembullin e qeverisë së Shqipërisë. Dhe jam i sigurt se miqtë tanë nga Brukseli dhe Washingtoni do të vlerësojnë shumë pozitivisht këtë projekt të përbashkët tonin. Kreu i qeverisë ka theksuar se është duke u punuar për të thelluar marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Serbisë dhe për një vizitë të presidentit të Serbisë Boris Tadić në Tiranë. Që unë në çdo summit takohem me presidentin Boris Tadić dhe ajo çka vlerësoj shumë është vullneti i përbashkët për të zhvilluar marrëdhëniet midis dy vendeve tona, për të hapur një kapitull të ri në këto marrëdhënie. Presidenti Tadić është i mirëpritur në Shqipëri dhe unë duhet t'u them ju se ne po punojmë për vizitën e tij të ardhshme. Kjo është hera e parë që një përfaqësi e serbëve të Kosovës vizitojnë Tiranën, duke shënuar kështu një hap të ri në marrëdhëniet mes dy vendeve. Flasim tani për dy forca politike të cilat vazhdojnë përplasjen deklarative mes tyre. Ka qenë kreu i PBD-njës Vangjel Dule dhe kreu i Partisë Çame për Drejtësi dhe Unitet Idrizi, të cilët janë përplasur me replika mjaft ashpra mes tyre në seancën plenare të kuvendit. E kuptoj anksin e zotërinjve se ka një parti të re, një parti e cila nuk siguron klientel elektorale as me objektiva fantazm, por as me gjuetin e shtrigave. Nuk mund të mblidhni vota zotërinj duke shpallur armik Vangjel Dulen për BD-njëshin apo ku diun se çfarë. Gjithashtu, nuk mund t'ja treboni askujt në demokraci fyeri ose ofendime komunitetesh, në një kohë që referencat janë të zeza
mbi të barë, të qarta dhe të pastërta, dhe gjithsecili që preket nga këto të thëna, le të kujdeset pikë së pari për mizën që ka në kësur dhe pastaj për denoncimin e saj. Nuk e kam fajin unë, sërish, se disa politikan kanë sot e kësaj dite kurajon të protestojnë për para se lisë Bashkimit Evropian me sloganin të mos integrohet vendi ynë në Bashkimin Evropian. Ne kemi qenë përpara se listë së Bashkimit Evropian i kemi drejtuar një promemorje Presidentit Shqipërisë, Kryeministrit Shqipërisë, Ministrit Jashtëm dhe gjithë trupit diplomatik për të sensibilizuar për atë genocid që ka ndodhur në një kondicion të caktuar historik me popullsinë çame. Dhe këti po abuzon publikisht me këtë gjë. Ajo është një protestë paqësore. Keni thënë që çështja çame është një çështje fantaze. Është e vërtetë që për 50 vjet qarqe të caktuara anti-shqiptare janë munduar që këtë çështje ta fshehin dhe këtë çështje ta mbulojnë. Dhe unë nga kjo foltore i bëj thirrje Partinë Socialiste të mbajë qendrim, sepse nëse ti ka ikë nga Partia Demokratike për këtë arsye, sepse janë çamët në koalicion dhe të ka pranuar Partia Socialiste, unë kam qenë atë parti dhe këtë s'dua ta pranoj kur. Po them që unë e kam ndruar fanellën. Po e di çfarë fanellë kam vesh. Kam vesh fanellën e shtëpisë time, të familjes time, të komunitetit tim, kam vesh fanellën e shqiptarëve, kurse ti mos vesh fanellën e renegatëve. Ne ndajmë thellësisht minoritetin grek nga dy, sepse minoriteti grek kishte një kryetar si Vasil Melo dhe votoi mbi 40.000 vota. Shiku e ka ta ndisë me këtë politikë. Prandaj nuk voton as minoriteti. Me zhvillimet e tjera politike në një kronika në vim. Festat e fundvitit erdhën, por familjet e varfra shqiptare në qytetet në fshat nuk kanë me se të festojnë. Ditën e hënë, Kryeministri Berisha gënjeu kur deklaroi se 800.000 familje do të marrin kartolinën e vitit të ri nga qeveria. Gënjeu përsëri dhe tashmë prej muajsh jemi dëshmitar se Berisha është në garë me gënjeshtrat e tij. Gënjeu para deputetëve të tij, të cilët nuk piptin sepse Josefina u akazojnë gojën me shpërblimet që kanë marrë. Edi Rama dhe çeta e bllokmenve të rinj nxorën sot në tregun e mediave trillimin e radhës, sipas të cilit shpërblimi që u jepet pensionistëve këtë vit është 30% më i vogël se shpërblimi i dhënë nga qeveria socialiste në vitin 2004. Partia Demokratike thekson se këto trillime janë të denja vetëm për Edi Ramën dhe grupin që ai kryeson, mbasi shqiptarët e dinë fare mirë se qeveria socialiste në 8 vite me radhë ka dhënë vetëm një shpërblim për pensionistët. Dhe ai ka qenë 3.500 lekë për pensionistët në qytet dhe 1.500 lekë për pensionistët në fshat. Madje ky shpërblim i dhënë vetëm një herë në 8 vite qeverisje, është dhënë vetëm për qëllimet elektorale të vitit 2005. Grupi i bllokmenve milioner në krye të Partisë Socialiste mund të ketë çdo lloj interesi në këtë botë përveç interesave sociale, pasi në traditën e paraardhësve të tyre, ata të varfrit i duan vetëm për t'i varfëruar më tej. Guvernatori i Bankës Shqipërisë Ardian Fullani u ka kërkuar bankave të nivelit të dytë që të reflektojnë iniciativat lehtësuese të bëra nga Banka e Shqipërisë. Sipas zotit Fullani, stabiliteti i ekonomisë shqiptare ka bërë që të rikthehet besimi i klientëve tek bankat dhe kjo është reflektuar me rritjen e depozitave të tyre. Muaji nëntor ka shënuar një stabilitet për treguesit kryesor makroekonomik. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani ka shtuar se këtë muaj është rivendosur një besim i plot i publikut në drejtim të kthimit të depozitave në sistem. Në muajin nëntor paraja e gjerë është rritur me 5.6% në terma vjetor, duke reflektuar stabilizimin e likuiditetit të sistemit bankar si pasojë e vazhdimit të rikthimit të depozitave në sistem dhe njëkohësisht të përmirësimit të pozicionit valutor. Muaji nëntor ka qenë një muaj mjaft i rëndësishëm dhe pritet që të influencojë në mbylljen e vitit 2009. U mendoj që treguesit kryesor makroekonomik do të mbyllen brenda parametrave të caktuar dhe njëkohësisht do të jenë bazë shëndosh për zhvillimet e vitit të ardhshëm.
Sipas Bankës së Shqipërisë, inflacioni vijon të mbetet brenda kufive të përcaktuar. Politika e ndjekur, tha Fullani, ka paraprir krizës, efektet e së cilës ndryshe nga vendet e rajonit nuk kanë lëkundur stabilitetin e çmimeve në vend. Ne nuk kemi humbur kur fokusin ton kryesor të dhënë me ligj inflacionin. Kështu që periudha para krizës e gjeti Bankën e Shqipërisë të përgatitur nga ana e politikës monetare, me një politikë të shtrënguar dhe njëkohësisht përgatitur nga ana e stabilitetit makroekonomik. Kjo gjë nuk ka ndodhur në vendet e tjera të rajonit. Vendet e tjera të rajonit kanë pasur gjithmonë nivele të larta inflacioni. Banka e Shqipërisë vëren ngadalësim të kreditimit muajt e fundit. Fullani ka kërkuar edhe një herë bankave private që të transmetojnë lehtësirat monetare të iniciuara nga Banka e Shqipërisë. Ai shtoi se po ndiqet me vëmendje situata ekonomiko-financiare edhe në vendin fqinj Greqinë për shkak të ndikimit që mund të përcjellë në vendin tonë. Mirë, do të flasim tani për gripin e derit, i cili për fat të keq ka shënuar dhe viktimën e 7 në vendin tonë. Rasti i fundit është një 25 vjeçar nga rrethi i Korçës, i cili vuante edhe nga sëmundje të tjera. Sipas Institutit të Shëndetit Publik, numri i personave të infektuar deri tani nga gripi i derit ka shkuar në 372 persona. Për të minimizuar numrin të prekurve, si dhe për të shmangur rastet fatale, Ministria e Shëndetësisë rekomandon injektimin e vaksinës kundër AH1N1-shit. Kjo vaksinë ka mbritur prej disa ditësh në vend. Të parët janë vaksinuar, kanë qenë bluzat e bardha, ndërsa sot të gjitha poliklinikat e vendit kanë nisur aplikimi i vaksinës tek personat me risk. Ndrojmë temën, do të flasim tani për familjet e policëve të rënë në krye të detyrës dhe janë këto familje të cilat me sa duket do të kenë një trajtim të veçantë nga shteti, këtë ka bërë me dije Ministri i Brendshëm Lulzim Basha. Ministri i Brendshëm Lulzim Basha bëri të ditur sot përgatitjen e një projekt ligji të ri në ndihmë të fëmijëve të punonjësve të policisë së shtetit të rënë në krye të detyrës. Ai theksoi se nisma ligjore nuk është dhuratë, por një detyrim ndaj atyre punonjësve të policisë që nuk u ndalen as ndaj rrezikut më të madh, rrezikut për jetën, dhe e flijuan atë. Sot është nisur nga Ministria e Brendshme për mendimin e ministrit të tjerë të linjës dhe së shpejti do të paraqitet në qeveri një projekt ligj, jo një projekt vendi, por një projekt ligj, të cilin do ta miratojë kuvendi i Shqipërisë, me cilin do të jepet trajtimi çdo familje, derisa çdo fëmijë i familjes të arrijë moshën 18 vjeçare, sikur punonjësi, oficeri i policisë i rënë krye detyrës të ishte i pranishëm pranë jush, duke përfshirë edhe rritjen në grada që do të përfitonte gjatë gjithë periudhës karrierës së tij. Këtë deklarat Ministri Basha e bëri gjatë një feste të organizuar me rastin e festave të fundvitit nga Ministria e Brendshme për fëmijët e punonjësve të policisë të rënë në krye të detyrës. Basha shtoi se në projekt ligj parashikohet që duke nisur nga mosha 18 vjeçare, fëmijët e punonjësve të policisë të rënë në krye të detyrës të përfitojnë deri në përfundim bursat për studime të plota universitare në universitetet e Shqipërisë. Për fëmijët e punonjësve të policisë të rënë në krye të detyrës u zhvillua një koncert artistik dhe u shpërndan dhurata. Ndërkohë jemi në ditët e fundit të vitit, pra po lëm pas një vit dhe është fjala për 2009. Kjo ka bërë që mjaft emigran në mënyrë masive të kthehen për të festuar natyrshëm me familjet e tyre këtu në Shqipëri. Teksa kanë mbetur edhe pak dik nga festat e fundvitit, pikat kufitare vazhdojnë të regjistrojnë fluks në hyrje. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit në portin e Durrësit kanë hyrë mbi 13.000 pasagjerë dhe mbi 2.700 automjete. Për shkak të këtij fluksi, agjencitë e udhëtimit kanë shtuar numrin e lundrimeve të tragjeteve. Në ditët në vijim, fluksi pritet që të rritet me një mesatare prej mbi 9.000 pasagjerësh në ditë. Në doganën e Kakavijës, portelet greke dhe ato shqiptare punojnë me kapacitet të plot për përballlimin e emigrantëve që kthehen atë. Gjatë 2 ditëve të fundit në pikën kufitare të Kakavijës kanë hyrë 4.000 persona dhe 700 mjete. Po shikojmë që ka vënë 2 sportele dhe është një ndryshim. Që të ikim më shpejt, mos të rrim shumë orë, se edhe të vish të rish këtu 2-3 ditë. Është koha që të kthehemi diku në Shqipëri dhe të kujtohemi se nga erdhëm. Jo këtë radhë, por gjithë një derisa të desë Shqipërinë do zgjedhë se është vendim. S'ka pse shkojmë vend tjetër. Edhe në doganën e Kapshticës ka një shtim të fluksit personave në hyrje të Shqipërisë. Por ndryshe nga herët e tjera, edhe në këtë pikë janë evituar radhët e gjata, për shkak të punës me kapacitet të plot në të dyja anët e doganës.
Për t'i ardhur në ndihmë qytetarëve, por në mënyrë të veçantë emigrantëve, Ministria e Brendshme ka ndryshuar dhe ka zgjatur oraret, jo vetëm për të aplikuar, por dhe për të marrë pasaportat biometrike. Ardhja e emigrantëve për festat e fundvitit është shoqëruar me rritjen e kërkesave për të patur pasaportën biometrike. Për të ndihmuar qytetarët të pajisen me këtë dokument, zyrat e aplikimit do të qëndrojnë të hapura çdo ditë të javës, madje edhe më 31 dhjetor. Krahas kësaj, Ministria e Brendshme ka urdhëruar edhe zgjatjen e orareve në zyrat e aplikimit, në mënyrë që çdo kush të ketë mundësinë e marrjes së pasaportës brenda vitit 2009. Duke filluar nga dita e sotme, zyrat e aplikimit për pasaporta biometrike do të shërbejnë për qytetarët nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 18 të mbrëmjes. Këto zyra do të jenë të hapura në të gjitha bashkitë dhe komunat e mëdha, me të njëjtin orar, edhe ditën e shtunë dhe të diel. Shërbimi për qytetarët do të ofrohet edhe në datën 31 dhjetor nga ora 8 deri në orën 15. Në të njëjtat orare do të punojnë edhe zyrat e shpërndarjes së pasaportave biometrike pranë drejtorive dhe komisariateve të policisë. Zyrat nuk do të jenë të hapura në datën 25 dhjetor, që është festa e Krishtlindjeve. Për sa i përket kartës së identitetit, të gjithë qytetarët duhet të jenë të pajisur me të, pasi që nga 1 janar i vitit 2010 do të jetë vetëm mjet identifikues, ndërsa do të hiqen nga qarkullimi certifikatat. Europa vazhdon të jetë e mbërthyer nga një mot i keq, por duket se Polonia është vendi më i goditur ku nga të ftohtit kanë humbur jetën 80 persona. Polonia, vendi ku dimri nuk ka treguar as pak mëshirë, po numëron viktimat e këtij të ftohti polar, që nga fillimi i muajit 80 persona kanë ngrirë për vdekje, duke e çuar bilancin e viktimave në mbar Europën në 100. Si rrjedhoi për të parandaluar një përkeqësim të këtij balanci tragjik, autoritetet në Varshavë kanë filluar një operacion ku do të kërkohet në rrugët e vendit për të pas kthehet, të cilët janë më të rrezikuarit e këtij dimri. Meteorologët ndërkaq parashikojnë se temperaturat do të vrisin deri në -20 gradë Celsius. Ardhja e dimrit ndërkaq tregoi edhe një herë sa i brisht është rrjeti europian i transportit, që nga Britania e Madhe, Franca, Spanja, Gjermania dhe Italia, transporti e kurudor duket se ka mbetur peng i motit të keq. Aeroportet dhe stacionet e kurudore të Milanos, për shembull, janë kthyer në dhoma të improvisuara gjumi për ato udhëtarë që përpiqen t'i bashkohen familjarëve të tyre për festa. Ushtria po punon në hapjen e rrugëve, por natyra nuk po lëshon pe as pak. Do të zhvendosemi tani në liçenin e Orrit, ku Inspektorati i Peshkimit në Ministrinë e Mjedisit po kryen mjaft kontrolle për të parandaluar atë që në këto momente quhet gjueti e ndaluar për shkak të shumimit. Inspektorati i Peshkimit në Ministrinë e Mjedisit ka vazhduar aksionin për ndalimin e peshkimit në periudhën e shumimit. Nga ana e inspektorëve, krahas vënies së gjobave për shkelësit e ligjit, janë ndjekur edhe disa rrjeta. Inspektori i Ministrisë së Mjedisit Fadil Gjuda shprehu vendosmërinë e strukturave qendrore dhe vendore për të mos toleruar asnjë peshkatar të licencuar ose jo të kryejë aktivitetin në këto ujëra gjatë periudhës së ndalimit të peshkimit. Gjuda ka bërë thirrje për ruajtjen e specieve të rralla të këtij liçeni si dhe për zbatimin e të gjitha ligjeve të peshkimit. Bëhet ky aksion i vazhdueshëm për të sensibilizuar edhe opinionin me qëllim pengimin e gjuetisë pa ligjshme, pasi është një periudhë që koincidon me shtimin e Koranit, periudha e shtimit të Koranit dhe Belushkës. Vetëm për këtë vit janë rreth mbi 50 shkelje, kundërvajtë të cilët kryhen jo vetëm nga subjektet pa licencuara, por këto kohë të fundit vëren edhe nga subjektet të licencuara. I bëjmë apel gjithë opinionit që të bashkëpunojmë bashkë me organet vendore, komuna, bashki dhe autoritetet shtetërore që të arrijmë të pasuri. Në liçenin e Ohrit ndalohet peshkimi për gjatë gjithë muajit dhjetor, ndërsa prej fillimit të vitit të ardhshëm deri në fund të muajit mars kryhet një gjueti e kualifikuar për grumbullimin e vezëve të peshkut që më pas të trajtohen në laboratorin e rritjes së rasatit të këtyre specieve. Gjithë të interesuarit me njëherë mund të klikojnë në adresën tonë të internetit tvklan.al dhe me njëherë do të azhonohen me të rejat më të fundit nga vendi dhe bota. Këtu kemi përfunduar, zonja dhe zotrinju, falenderit për vëmendjen, natë mirë.